Ja, nuk të kushte. Çfarë mbetet Berishës të bëjë? Sa do ta dëmtoj dhe opozitën? Po supozojmë që kjo do të miratohet nga gjykata. Nëse miratohet, kështu siç e ka kërkuar SPAK. Ne po flasim duke ju referuar apo duke marrë mirëqen tashmë këtë kërkesë të SPAK-ut. Në mënyrë absolute, një parti politike nuk mund të drejtohet nga shtëpia. Se kështu kishte thënë zoti Berisha, pra do ta drejtoj edhe sikur të mos ishte me vendim kufizimi komunikimi, edhe sikur çdo ditë media të lejoheshin ta shndronin zyrën e zotit e shtëpinë e zotit Berisha në një zyrë konferencash, sepse një parti politike nuk është as kish as xhami që të drejtohet me mesazhe nga një vend. E kërkon liderin ta ketë aty thua, në terren, në aksion. Bësh politik do të thotë të zbresësh në rrugë. Në mënyrë absolute, dhe këtë zoti Berisha e di. Por, është gjellja ti që shkoj deri këtu dhe s'do dua t'i rikthejmë sërish temës që trajtuam pak më parë. Pyetja është, a mund të drejtoj Berisha partinë demokratike? Dhe unë them jo. Sepse partia demokratike që drejtohet prej ti deri në këto momente, do të kurret dhe rreth ti do të mbetet një grusht njerëzit që do shkojnë të pinë kafe në mëngjesit ke kafja poshtë po shpisë Berishës. Shpisë Berishës për të treguar besnikërin ndaj ti. Këtu del në sipërfaqe një problem shumë i madh që ka të bëjë me mënyrën se si bëjmë ne politik. Ne kur flasim për parti nuk kuptojmë një grupim njerëzish që ndajnë të njëjtat ide, ideale, vizione, interesa, që kanë një projekt të përbashkët politik. Berisha është dëshmia më e pastër e perceptimit të politikës tek individi, pra është njëshi. Po. Ne nuk themi a bën partia demokratike